Ndaj Edvin Priftit një tjetër çështje zbarkon në SPAK. Denoncimi I qytetarit në gusht, I dhash para për operacionin, ja çfarë ndodhi pasi afërmi më vdiq. Në gusht 2020, QST ka referuar në SPAK denoncimin e një qytetari ndaj mjekut Edvin Prifti. Sipas qytetarit, Edvin Prifti I ka marrë para për një operacion. Pacienti ka vdekur. Qytetari pretendon se ka SMS për korrupsionin që ka kryer mjeku Edvin Prifti. Sipas tij, Prifti I ka kthyer një pjesë të parave që I mori për operacionin ku pacienti vdiq. Ndërkohë, një ditë më parë në rrjetet sociale ka qarkulluar një audio përgjim sipas të cilave ishte mjeku teksa orientonte një pacient që të shkonte drejt spitaleve private me argumentin se QST-ja ishte gjitha infektuar. Ai u thotë që do operonte të afrimin e tij në një spital privat në kushte më të mira. Mjeku Edvin Prifti u la 2 ditë më parë në burg pasi prokuroria I shtoi akuzën për pastrimin e parave edhe pse ai pretendonte se këto para I kishte fituar nga çmime ndërkombëtare që kishte fituar.